Pesë shoqëri kanë shprehur interes për të marrë pjesë në garën që do të hapë korporata elektroenergjetike shqiptare për blerjen e karburantit që do të përdoret për dy tecat lëndrues. Kesh bëri me për televizionin Skan se periudha e pritshme publikimit e publikimit të garës është muaji maj 2023, ndërkohë që emrat e subjekteve të interesuar nuk u bën publike. Me qëllime e agjimin e procesit konkurues që do të publikohet së shpejti dhe mos ekspozimin e interesave trektare në tregjit e lëndëve hidrokarbure, emrat e subjekteve pjesmarë se do të bëhen të njohur vetëm pasit jetë përfunduar procesi konkurimit, ta kesh në një përgjigje me shkrim, po ashtu ndonë se planifikon të hapë së shpejti garën tenderuese, korporata nuk ju përgjyqë interesit të televizionit skan, bifondi limit dhe sasin e lëndës djekse që do të prokurohet. Gjithsesi, sasia minimale që do të dorzojt nga kompania fituese është 100.000 tonë në vit. Kërkesa para prake u hap pak kohë më parë, ndërsa si paskesh të nënë të mbledhje në shprejhjeve të mund interesit nga pjesë e tregut për furnizimin e një sasje karburanti për asetet lundruese të energjisë, për një afat kohor prej dy vitesh. Qmimi karburantit që do të dal nga kjo procedur është një nga halkat kryesore për të përcaktuar koston finale, me të cilën do të prodhojt energjia nga dy gjeneruesit Tigri 1 dhe Tigri 2. Deri më tani është bërë editur vetëm qiraj aditore, si dhe kostot e operimit dhe mirëmbajtjes me një kostot totale prej 94.500 dolar. Impjante të tenderuan nderuan për mes një procedure emergjente në kuadrë të krizës energjitike bi një vit më parë, por diri më tani ato nuk jam vënd në punë.